Mua me këtë, më gjithmonë ja ka mastruar gjithmonë me gjitha, me detaje, me thonjë. Po pra, unë erdha për t'i hequr, ti e vazhdon akoma. Por shumë mirë ke bërë dhe faleminderit që ke larë. Më tregove, kaq, të më thënë laje. Ajde largoj këto se do gatuar na. Nuk i largoj. Ajde po i largoj. Jo, lëri aty, nuk i largoj. Ike largoj. Kur sim, a? Nu kam, ka i ditë si kam akuar asë njerë i t'i kam bërë vetë. Dy ditë vetë, do gjatë, t'i kam të njerë i kur i bjesë, ja kam arde në tavolina. E që ndodhe, që a tha? Hy që këto ti, ta kam larë unë dhe t'i eshë mos i lëmë më këtu ti. E shë që diqme si nuk dhe një mesaj për shëshërinë, nuk të shërë. Se gjithon... Qa si i kam bërë atë me, i kam bërë dritë zdo një gjithmonë më. Po e di, më në di. Që shë i mua betë, dhe? A i sistemove t'i sanët? Gjërat? Pa, se ta sarë, tani lash atë një sheshten aty. Po. Atë të lanë, atë që bërë atë, do më thënë... Jo, të shtu, e ke parë vetë, dekor? Po. Po mos... A ju mi këtu? Të gjati? Si e me përzire? Qa qa, darme? Të bëjmë të lakë. Të bëjmë të kina? Po, shumë mirë. Ledjanë në qash. Ledjone është. Ledjone. Unë kam pas... debatë me të... Po nuk marë zidhëm, po e di se më vjeni natë. Sepse të paktën mua, që kam që kur kam marë, që ditën e parë, që i rinë në guzhin dhe e pastroj, dhe nuk i themi njërë me gjithë të këtu, kemi ka ditë, jo ti të vajte tani një moment, vajte gjysëmore, sot e të më ngresh zëri, sepse unë e kam bërë dhe duke filluar, duke filluar, na soba që e lënë si plera aty, me vajra, me gjitha, i kam pastruar unë, na tavolina që ri aty krom, i kam pastruar unë gjithmonë, e të më thuash me një moment, dhe unë vide ti e zjatë akoma, se unë po vi për të heqër. Ba, si pësi idiotër. Po t'i... E, mos jetë ma audiencë. Se bënë që... Qa është kjo? Sja vlem për enë... Bëjmë e ima vetë tjetër. Boj i dhashtë, i dhashtë shumë fuqia ime dhe një. Pra, jep energji. Kur ti është agravosh, jep ati energji. Sepse unë e kam bërë, unë e kam bërë vetë, se unë e më në aty që unë e mbaj shumë pasë. Po e ti e ditë të përë që jesh shumë, po, gjesh, ke qef që tjetë të gjere, dhe ke natyru tjetë, e ti unë të bëjë. Dhe unë e qava direkt, nuk e zjata, më tha vajta, e kupto që unë i bëjve të detyra ime dhe për i bërë, e kupto? Unë e di këtë gjë, unë e di këtë gjë, që ti e djarë perfekt, po e di që do fillosh të nxesh në ca momente, ta kuptosh të gjë. Hajde, mas ka gjë, më mirë më në kokë. Se edhe më mirë në kokë. Në kokë, pra, ta kam thënë këtë gjë. Nuk është keq ku nxesh, mos jep një këshill. Është dhe të nxesh, njëri, u apë qofë se e keme të nxesh, më dha të nxesh. Të përqeu? Mos e skalo, po. Të përqeu molebia. Ishte shumë e mirë. Molebia. Vetëm se ty është me të zënë mikë për ditë, me të zënë qa do bërë sot, ma bëj një pjatë mërë. Nesër do bëjmë kulletë, po. Nesër do bëjmë kulletë. Po mos më hara. Po nesër nuk do bëjmë e këshume pjatë, në do bëjmë 20-30 kulletë. Se mua lebi në më haro. Të lutëm, gjërat mira. Se i mungojnë, ka qenë, kjo është bebi lastumë, nuk është shumë, au iu. Jam lastumë nga, e shi sa jam dopsu, jam dopsu, shi jam për të nëfë, shi. Je bo si ten, shi, e di, shi, më karënë 10 kg që pa të, shi, shi.